Do të vjen të flasim mbi zhvillimet e fundit në Kosovë. Ditën e nesër me është parashikuar që tiqet nga qarkullimi përdorimi i denarit, veçanërisht në pjesën veriore të Kosovës, ka pasur në fakt shumë reagime nga ana e ndërkombëtarëve. Në pamje të parë, deklaratat e presidentes Osmani dhe kryeministrit Kurti duken kontradiktore për sa i përket kësaj çështje. Kryeministri Kurti shprehet se diçka e tillë është e panegocueshme, e mbështetur madje në kushtetutën e Kosovës, ndërkohë presidenti Osmani e pranon diçka të tillë, por ama shton se duhet një konsultim me aleatët nëse duhet të rriqet apo jo dinari nga qarkullimi i territorit të Republikës së Kosovës. Për këto, por gjithashtu edhe për vizitën e Lajçak në Kosovë, por edhe në Serbi, do të kenë një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Isem Berisha, deputeti Partisë Demokratike të Kosovës. Zoti Berisha, të përshëndes. Faleminderit për kohën. Përshëndes edhe unë juve. Mirëmbrëma. Paraprakisht doja t'ju pyesja, janë kontradiktore apo jo qëndrimet e kryeministrit Kurti dhe presidentes Osmani në lidhje me dinarin? Shqipe, ju keni mujt me evrejt nga vizita Lajçakut, i cili edhe pësu kua me shumë ardhë në atë turnejnë e ti që e bëjë Bruxelles, Prishtinë, patash në Beograd, e me shumë artë munduhet të afshej qëllimin e ti, me gjitha të ajo kjo artë azi u ledzua, duke u thirur në nevojnë për të vazhdojnë me dialogën e tjera, që realisht është interesi i Kosovës të vazhdojnë, u munduhet të afshej, dhe më thonë, këtë qëllim, por ajo u ledzua se ishte qëllimit të gjendë të ndërtojnë një strategji dhe të gjendë në pretekse për të rujtu status quo-në në rrethana që janë krijuar në Kosovë. Kjo mos mirë u vret në takimin me presidentin, edhe u lexua faktikisht ky qëllim. Ajo i kontestoi, ju keni pa, i kontestoi draftin e disa pika, po jo në tërsinë e tij, dhe pati atë kërkesën e interpretimit nga gjykata kushtetuese. Dhe përmes kësaj, po t'i referohem pastaj interpretimit këtë rrethone, atër mendoj se këtu po pretendohet të krijojnë pretekste për të pasur mos marrëveshje dhe prej asaj mos marrëveshje pastaj të krijohet të blehet ajo kua e nevojshme dhe e vlefshme për me rrujt këtë paqe të brisht që ka sot në Kosovë, apo që është një paqe është esforcuar, do më thonë, nga këpuri dhe prezenca ushtarakë ndërkombëtare në vendin tur. Kërkesa e vjosës për zbatimin e marveshjeve dhe Bruxellit, pra planit Franco-German dhe aneksit të orit, sa më shpejt që është e mundet, është ndesh me kërkjesën e Kurtit, i cilit të se pari duhet të nëmshkruen, e pas taj të implementohen. Apo kuptan? Pra, këtu kundërthonja parë dhe preteksti parë për blerjen në ku. Pas taj, gjitha këto fakte e bështesin konkluzimin se Lajçakun në bashkëpunim edhe me partnerët e dialogut, pra Buqiqin, Kurtin, në trezin e dialogut po sjellë një strategji tre për rujtjen e kësaj status quo-je, por jo asesi të gjej rrugën për një marveshje për mbyllëse në mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe në takimin me Kurtin, u përtypën përthuj se të njëjtat temë dhe fokusi ishte kryesisht në gjetjen e kundërshtirave treja, mund të ishtë në thoi za të arsyshme, të akceptushme për masat për të arrujtur pra këtë status quo. Të gjitha këto pra binë në domenin e retorikave politike për konsum politika ditore. Përveç kërkjesës pra Kurti për në nëshkrim, tashti e ka në të marveshë dhe bazat në Bruxelles, planit Franco-German aneksit për implementim pra të orit, grumbullit marveshjeve dhe mos pajtimeve më falë, grumbullit i mos pajtimeve, qeveria ja ka shtuar edhe qeshtin e ndalesës të dinarit, apo si monedhë zyrtare në Kosovë. Ju lutem, në majën e vitit 2012, me ligjin e bankës qeverore, dhe me kushtetutën e Kosovës, valuta e Kosovës është euro. Po ama dinari përdoret, si do mos në veri të Kosovës, duke marrë parasysh që atje kemi një komunitet serb. Të gjëra dihen. Jo dinari. Jo dinari, përdoren në objektet komunale, paralele, flamuri Serbis, mbishkrimi Republika Serbia, Kosovo i Metohija, i
më stifoli zërbërës e rëzikë këpëtë një që, pastaj në për shkolla, edhe në dragash certifikata lindjes të rëshu me Liber Homs, Republika Serbia, certifikata lindjes, i zvot, rëgjeni fëmive që ka lindjë që është në prezrenat e një, që së është fare lindjë me Serbinë. Këto kanë ekzistu, këto kanë qarkullu, këto kanë qenë antiligjore, antikushtetuse. Dakord, e dim, po të reqa e dinarit, a do t'i penalizonte ata atje, pra, këtë komunitet serb? Jo, absolutisht jo. Sepse nëse këj komunitet për jetën në Kosovë, pëse duhet kemi na dy valuta. Kosova me kushtetu dhe me ligje ka një valutë zyrtare, ajo është euro. Atër ka stilë bashkimin Europian, sepse ne jemi shtetë që po kryojmë me standardet e bashkimit Europian, pra nuk harmonizdojmë standardet e shtetë formuset. Pëse reagojnë ndërkomtarët, cilët thonë që një qështje tilë duhet ishte përfshirë në kornizën e dialogut, madje edhe para disa ditësh kemi pasur deklarata për shtyrje të këti vendimit, ti nështohet një procesi dialogu, konsultimi? Unë mendoj se këte duhet ledzuar ashtu si shumë vendime që ka morë kjo qeveri, apo veprime politike që ka bërë kjo qeveri, që nga orde në pushtet, të cilat kanë qenë të harmonizuar me partneret, ka ndodhë atër pastaj partneret ju asko avrenit njëtën, situatësin nga vitin 21 këtej, pastaj partneret ju kanë thënë zdo të të bëni, do të ashtyni, së mund të bëni, këta kanë bëjë qëndrime kryenje që populiste për retorika elektorale, për interesa elektorale, dhe në fund kanë për rezultu me një marveshje, me shumë marveshje damshme në dam të Kosovës, dhe me mendej se edhe kjo është, edhe anti-Kosovë është me efekt negativ dhe dhe të mbaj Kosovën edhe të me tutje në agonin e sankcioneve që i ka vue vetë bashkimi evropian. Pra, ju mendoni se kjo vendim do të shtyhet, nuk do të vendoset në zbatim ditën e nesërme, që është edhe një shkurt. Kjo vendim zhut me egzistur heq, së është kjo vendim heq mas pari, s'ka kësi vendimi. Ka një ligj vitit 2012, edhe ka një kushtetu që e sankcionon se cila është valuta zyrtare në Kosovë. Me dialog mund të bisedohet dhe të shifet që kjo dinarit të ndalohet pra për përdorim në Kosovë, sepse është si me përdor armi legali, si me përdor këtë loj dinari, është në aspektin e domenit ku e i afekton, është njëjtë gjë, pra është ilegale. Po mirë, si janë problematika përdorimi dinarit, Zoti Berisha, në veri të Kosovës, cilat janë ato? Jo, nuk është qështja e asilë problematika, se dinari është një valutë pa qëndrushme dhe të cilën e hanë inflacioni. Dhe me thonë, interes... U folë për traficet jashtë lishme, për gjërat tila. Dhe që, pagesat banë për mes sistemi bankarë. Ta është i Jugoslavia, Serbia e banë të rështrirë sistemi në vetë. Edhe bankarë dhe të pagesat për mes dinarit në teritorit ku ka komunitet shumisë sërbë. Pra ndaj po dialoguat që këtu të ndalën në Kosovë. Kurse kjo formë, se po bëjmë një regulore tre dhe po ndalojmë dinarin, po nëzitim pra sistemi, është në frimin e njëjtë me gjitha vendimet që kanë marrë pa harmonizuara me partnerët, ata kanë kërku që ato të ndalin, të mos provokojnë tema të reja për Kosovën që të mbajnë edhe me tutin këtë agonisë sankcionës si qështë, dhe këta pastaj tërheqen me një vendim të dëmshëm për Kosovën, edhe unë bestoj se për pas demonstrimit të ati patriotizmit mashtrus, duke i kalkuluar edhe aty në zgjedhjet në bëri, dhe për me kryu sa ma shumë kushte për stertë që i ka lojalist kjo levizjave dëndose, dhe për mes këtune veprimeve të ndërtoj pra atë bashkim vazrimin modern sërbo-shqiptar, të cilin kjo e ka mision që nga adërimi në skenën politiket të Kosovës. Pra, tendencët e lajqakut, pra po si konsistojnë të, për të arrujtu status quo në politike edhe në gjithjen e paknastive, me qëllim që në periudhën e ardhshme, sa më shumë të fuqizohet raporti me unë mikun të shenjat e parave që i kanë dhonë, atë janë bëri, dhe edhe një këtë e jësë, edhe një këtë e kanë efektin, të ashtë kur ministri Kurti i ka stilu në zgjurën e ti, dhe mund të thua se në këtë strategjinë e re, nuk është ma imediatë të qështja e implementimit të asociacionit, apo zëjnisë të si qëtë me gjurë zhargonin tonë, sepse kom pasur shumë dhe dyshimet bazura, se mund të bëjnë këtë implementim të marveshës për zëjnisën ma herë me statutin e Beogradit, ty që është edhe me këto akronimet EU, para marshit 2024, së njëmë të cilin e ka pas vetë kësi kurti, që me qëllimina, që të sjellë shëgat para aktit të kryjmë,
edhe Kongresin, edhe Senatin, edhe vetë President Departamentin, pra ta kry, para se të ndodhin ndryshimet ideologjike në SBA. Zoti Berisha, po, për ta përmbyllur, sepse doja që të pyesja edhe mbi një temë tjetër, ditën e djeshme ka qarkulluar një lajm për të rreqen e një pjese të avokatëve të zotit Thaçi në Hagë. U përfol se nuk ishte bërë pagesa nga ana e autoriteteve shtetërore, por i menjëhershëm ka qenë reagimi i qeverisë Kosovës, e cila ka konfirmuar se në fakt pagesat janë kryer për sa i përket avokatëve që janë vendosur nga shteti. Kuptuam se në këtë proces zoti Thaçi përfaqësoi edhe nga disa avokatë shtesë. Nuk e di, ke një koment në lidhje me këtë? Kjo është një spekulim i hapur i qeverisë dhe ministrisë. Cila pjesë është spekulim? Të dyja pjesët. Që do thotë? E para. Që do thotë se të gjitha shpenzimet, kjo është vendim që është marrë në kuvend, është miratuar në kuvendin e Kosovës, dhe ka marrë qeveria dhe kuvendi i Kosovës për të mbulimin e të gjitha shpenzimeve sa i përket mbrojtjes atje dhe shpenzimet përgjithshme që bëhen. Pra edhe nëse duhen avokat shtesë. Ka një problem me zotin Berisha. Pifje. Po. Nuk ju shikoj zoti Berisha. Ju dëgjoj por nuk ju shikoj. Kemi një problem, shpresojmë që ta zgjidhim sa më shpejt. Jam në një komunikim pra me zotin Hisen Berisha për të diskutuar në lidhje me atë që u përfol ditën e djeshme, në lidhje me të rreqen e avokatëve të zotit Thaçi, të cilët e përfaqësojnë në Hagë. Bëhet fjalë për të rreqen e disa avokatëve shtesë, të cilët me sa duket procesi i ka të domosdoshëm. Nuk e di a më dëgjon zoti Berisha? Po, ju ndjej. Po. Ka të kështë të thirë. Mos e haroni. Po. Sa i përket çështjes së pagesës së avokatëve, po. Kjo është një vendim që është marrë nga institucionet e Kosovës. Të mbulohen të gjitha shpenzimet, jo vetëm avokatë. Edhe kur duhen avokat shtesë, pra nuk ka një numër të përcaktuar? Avokatët shtetë që i shpiki, apo që e bon lajmë qeveria, se ta shikoha dhe mekanizmat informativ dhe normal që lanson në informacione, dezinformacione, kjo qeveria pandërgjeshme, nuk i ka sot Hashim Thaçi, as ka Drevesieli dhe të tjerë. I kanë qenë nga fillimi i gjykimit. Janë paguar nga qeveria e Kosovës edhe këto avokat shtesë? Janë paguar në vazhdimësi nga qeveria e Kosovës? Vesh lutem. Se unë e di se juni tash të fokusuar në lajmin që ka dhënë qeveria. Jo, jemi të fokusuar për të zbardhur të vërtetën edhe për të kuptuar se si funksionon diçka e tillë. Po, tani po flasën e të. Qeveria e Kosovës ka pas obligim të mbuloj të gjitha shpenzimet. Pa i dalluar a ka kaq avokat apo ka avokat shtesë. Kjo është një trillim që e shpikën tani për të mbuluar se gjëja ne kemi paguar avokatët që ka caktuar shteti, por ne s'mund paguim avokatët që angazhon pala. Kjo nuk qëndron. Këta avokat që i ka sot, Hashim Thaçi, gjithë të tjerët atje, i kanë qenë nga fillimi i procesit. Po qeveria thotë janë bërë pagesat, atëherë pse janë të rrequr avokatët? Qeveria gënjen. Pagesa kanë bërë nga buxheti i tyre personal palët, dhe qeverisë ju kanë akumuluar pagesat e dështuara. Pra, një sekundë, po thoni se deri tani pagesat e avokatëve janë bërë nga zoti Thaçi, jo nga qeveria e Kosovës? Janë bërë nga palët që janë atje në gjykatë. Pra, asë kohë sa kanë pas mundësi, ose pra asë sa kanë pas potencial financiar, nga zoti Thaçi pra, nga cilët palë tjetër? Nga zoti Thaçi, nga zoti Veselin, nga familja tyre, familjarë. Marim rastin e zoti Thaçi. Po, janë bërë nga familjarë të tyre. Nuk janë paguar nga shteti Kosovës, asë njëherë. Tani, shteti Kosovës ka dështuar në pagesat që i ka obligim me vendim qeverisë kuvendit Kosovës. Ka dështuar. Qa do thotë ka dështuar? Nuk i ka paguar. Nuk i ka bërë pagesat. Vetëm ditën e djeshme kemi pasur deklaratë e cila konfirmonte se pagesat janë bërë për avokatët. Ta është unë për ta përforcuar qëndrimin tem se po gënjejnë institucionet, po të thamë disa historitë kaluara. Është ky kryeministër, nëse mbanin mend, nëse ju referojni zhvillimin në kuvendin e Kosovës, në foltorën e kuvendit, që i bën thirrje gjithë trupës diplomatike në sallën e kuvendit, se këta prapa meje, kryeministri Thaçi me gjithë
qeverinë, janë kriminal, bashkë me kryetarin e kuvendit që drejton të Sancën, Kadri Veselin, janë kriminal dhe duhet t'i arrestoni. Një, ky ka përgjegjësi kryesore për paketë pagesë. Dhe si mund ta bëni njëri që ka bllokë këtë rrezik? Po mirë, është ndërprer edhe për ish luftëtarët e tjerë, zoti Bejza. Ndjes, është ndërprer kjo pagesë edhe për ish luftëtarët e tjerë? Po, po pse s'kemi një reagim? Pse kemi pasur reagim vetëm nga avokatët e zotit Thaçi? Se nuk i kanë ende s'kanë reaguar avokatët e tyre. Tani do ta presni edhe tek Kadriu, edhe tek Xhepi, edhe tek Jakupi e gjithë ata. E dyta, ministri i drejtësisë që ka në domenin e përgjegjësisë të ministrit dikastrit pagesën, kthej një referojnit kaluës. Këta janë kriminel, këta janë vrasës. Dhe si po pretin nga kjo ministre që sot tjetë e mirë kuptushme dhe të zbatoj një vendim i cili mbështet ata në hapë. Tjetër, para vitin e kaluar, po, nëse zgabojnë, vitin 22, unë personalisht e kam ngritur në çështje, kur ishte kërkesa e tyre për mbrojtje në liri nga një shtet i tretë, një mundësi që ofronte prokuroria në Hagë, gjykata e trupit e tribunalit në Hagë. Duhi vetëm një reagim, një kërkesë e presidentes apo kryeministrit apo kryekuvendarit, dhe kjo nuk u bë dhe u refuzue kërkesa atyre për mbrojtjen e shtetit tret. Kishte shtete të gatshme që ishin të gatshme t'i pranojnë në shtetin e tyre. Po çfarë do të sillte kjo, zoti Berisha? Po çfarë do të sillte kjo? Një mbrojtje në një shtet tjetër. Mundësi, shefe tash, është një paragjykim se në Kosovë mundën me ndiku në dëshmitarë këta dionë në proces. Pra ndaj lejohi që të burgosërit, ata që pëmban atje, të mbrohen në liri, për në një shtetë të tretë, për shambull Kroacia ofroj këtë mundësi. Dhe këta jetojnë atje në masat e sigurisë që i ka standardën ndërkomtare, gjykata, dhe mbrohen në liri, do më thonë, nga ambienti e familjes, do më thonë i familjarë, në shumërk së të pijak, e jo nga qëlit e burgjeve atje. Pra, dhe nuk pati asë një reagim, asë një kërkes, asë nga presidentja dhe asë nga kryeministri. Prej këtyre po pretë kemi bo këta pagesat. Dhe durin e spekuluan se refuzoj tribunali, prokuria, që si shte i e vërtet. U munduan ta manipulojnë me këtë të vërtet, që unë e konstatova nga shefi kabinetit presidentit Prat, që është një general që e një nga lufta, që ma jepë informatën e sakt, dhe bën një manipulim të turpshëm, dërguan një gazetare nga Birg, kjo Balkan Information, që është kjo gjensioni, dërguan në Spisak, kur ishte presidenti Kroat, dhe dëgjeni si ja bën pytjen. I thotë, zoti president, a keni kur, nëse s'keni kur? Jo, të përqëndrojemi pak të kë zoti Thaçi, sepse kam edhe disa pyetje të tjera, sepse po kalojmë në disa tema, nën tema. Po, unë po mundohem që ta demantoj këtë të vërtetë që po mundohet ta nxjerrë qeveria. Qeveria nuk i ka përmbush. Dakor, po kjo është një çështje shumë serioze, sepse nëse ndërpriten pagesat, rendimisht largohen avokatët dhe kjo cënon të gjithë procesin ndaj ish luftëtarëve në Hagë. Pra, jo vetëm që cënon procesin, po në qoftë se ky proces përfundon me ndeshkim në raport me atë akuzat e ngritura nga raporti Dik Marti, miratuar në Këshillin e Evropës. E këtë akuzon ushtrisë shtetërore të Kosovës për akte terroriste të trafikimit të organeve, atër me automatizme të lufta do të ketë karakterin terrorist. Si pasoj edhe rezultati luftës, liria dhe pavarësia kanë karakter terrorist. Dhe gjykata ndërkombëtare drejtësisë, e cila e ka validua se të drejtën e Kosovës në shpallën e pavarësisë, duhet të rishqyrtoj edhe herë vendimin, sepse së mund të ketë një pavarësit një teritori mbi një vepër, mbi një luftë që pas ka karakter terrorist. Pra, agenda... Zoti Berisha, nëse është vërtet, suzishtoni ju, pra nuk janë alokuar fondet, nuk janë bërë pakesat për avokatët, a nuk duhet kishte një reagim nga ana e tribunalit Hagës në lidhje me këtë, sepse dëmton procesin, nuk mund të shkoj për para, apo jo, pra pa asistimin e një pale mbrojtse. Se nuk ka një reagim të ju. Ju e patë se atje tribunali dhe tha një për disa ditë, 20 ditë në duket, do të vazhdoj të i kry pagesat nga bugjeti i tyre, por tribunali Hagës... Po flasim për mëtej. Për tribunali Hagës nuk pagun shpenzimet e trupës mbrojtë... Jo, absolutisht, këtë e dim, po duke qënë se shfaqet një problematik nga mos pagesa, duhet kishte një reagim, apo jo? Po pikrisht pra...
Tribunali Hagës e ka bërë agimin e vetë, ta ne imbulojmë edhe 20 ditë. Por aty 20 ditë. Pastaj është rori i qeverisë. E tash ajo çfarë presim ne? Unë pres që të kemi një formë veprimi mekanizëm me të cilën do ta detyrojmë qeverinë qoftë nga me ona parlamentit apo kur zhvillimit të votimeve në parlamente ku ta dijmë mekanizma të tjerë kushtetues ligjor që do ta detyrojmë me bë këto pagesa. Zoti Berisha, të falenderoj shumë, të uroj mbrëmje të qetë. Kënaqësi. Falënderit edhe juve për mosinë e interesimit.